fol. Ti e thua atë fjalë, unë e ngoj. Mësova dhe me ngu pak. Unë s'po të kuptoj. Po që jo më ta shpjegoj. Që ta shpjegoj kështu shumë ma bukfalisht. Ani të ngoje pra, tani kur të vjen e asi mikrofonin, ose të pres kur ta ki mikrofonin. Ë, te shtrati i Benitës e më len me më kuptu plot sene. Qaq di me thonë. Edhe unë kom shfrytëzim, po kur gjë nuk unë, apet se apet ty të foli. Bro, Nice. pjesët veç të pa funda me. Absolutisht, po. Pjesët, oh, ti është e mia. Sha, po, tash më kam pru të reja. Për pjesën e shtratit, atë ja kom spjegu edhe Benitës aty të kom nguc. Edhe është shumë okej, edhe jom ngucek, edhe qysh e ke kuptu ti, nuk e di, e qysh e ke kuptu ti u kon shumë gabim, se me thonë, mu përdor, mu përmend shtrati, një muhabet tillë, është shumë marre. Edhe për një me e kuptova që aty, si shduf me thonë, po e thash në hajgare, ti qysh ja ki përcjell asaj, ja ki përcjell shumë atë mërshëm. Jo. Edhe, po, Janë video. edhe, po shqyqër, edhe, po shihet edhe që kom kesh, edhe të kom nguc, ta Nga, kom thonë në të Dy, ndjetë. tri herë ke Edhe, thonë. jo, Jo, dy, ish tri një. herë, jo, një herë e kom thonë, mos me A jo- gjithë burri fort. Ani ka videot, Elio. Mos me gjithë, Ja, s'po ta ngjas. po i ka me Mos, gjithë. mos. Të lutem. Një herë, Toni, unë dej sot, nuk kum rrejt, pse me dale me rrejt për ty. Hajde. Po ani janë videot. Unë dej sot nuk kum rrejt, pse me mja nisë të dashme. Po se do thom as që po rran, as që po rraj, janë videot. Tu më thonë që unë e kum thonë veç një herë, edhe prit njerëz se s'ka lidhje hiç sa herë kum thonë me thonë e kum Okej. thonë, mirë nuk u kun, gabim kum bo, edhe jam shumë e ditur për atë pjesë. Po dihet që je ka bën shumë keq, Pse? se ti je ka kqyr me bën një Ku njeri gjesh? më di keq për të mirat që i ka bën. Se hapësira që tu kalon unë sa kam përdor. Edhe ti je mundu çaq Kur gjesh? Çaq i kun i frustruar, që je mundu Absolutisht jo. dje me ma kthy mu me Klodin, edhe s'ja ki arrit hiç. Jo, e kam veç hajgare, Edhe po ti kur jo gjës është? hajgare hiç se ti e ka vazhdon tu i rrejt banor. Që ki cigare, po? E jo në ka cigare. Ani dish kur gjë të keqe s'ka. As personal, edhe nuk është një natë. Qysh rren me plot vetbesim. Po, të kom pa me kese. Po, eksakt. Mirë burë se s'kom pa. Po edhe kamera, e kom thonë që është kamerajt, na na na, qështu qështu se po du mi shti pak në Do lojë. më thonë e pranove. Po, jo, po, nuk është loje e hapur, kur Se për ti e ki lojën e mshef me dorë mshef, qëtu gabën. Jo, unë Është si këshill, nëse ti e bën për shembull, para se me thom, që ta jap një këshill, ti mundesh me marr, a nuk mundesh me marr, çysh dush. Nëse ti shkon te pjesa e shtatë, kishim mujt me thon kamera, e, Toni si dje, ka me bë kështu, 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 komunikon. Më fal Toni, a je ti kamerë për me ditë çka ka në kamerë? Unë nuk jam kamerë, po jam regjisor, muj me të kallzu se çu shkojnë. Nuk je kamerë. E, po ti mundesh me marr, mos me marr, unë veç ta Po dhash. ti nuk mundesh me ditë. Okej, se boj. okej. O mo e di. Okej, kryesora është unë e sqaru me ato se Shumë mirë, po më vjen shumë mirë Elion. edhe Ama keq nuk të bëj. Okej. Jo keq. Edhe ti gabim s'm bën? ka bërë. Jo, gabim ti tu më lyp gabim edhe arsye. Jo, nuk jam të ty, po je ka ma jep vet. Absolutisht jo, se s'kum lyp hapësirë. As nuk është problem. Ti nuk e shoh hiç të arsyeshme me diskutu sepse problemi kryesor e kum zgjidh. Amin. Ti je njeri shumë jo i kuptueshëm, me ty as me bisedë nuk boja. Po ne bona bisedë. Mund tash veç që Nuk bune bisedë, ti bune akuza. Sa Jo, jo, akuza jo, tash akuza është një dhe ta përmena 10 si përmena.